Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka mohuar një koalicion të mundshëm mes partisë së tij dhe vetëvendosjes. Sa i përket spekulimeve, t'ju them sinqerisht, unë kam qenë edhe i zbavitur këto ditë nga mënyra interpretimeve të jashtëzakonshme e imagjinare të kujdo qoftë, sa i përket mundësisë së koalicioneve ndërmjet nesh e vetëvendosjes të arritur për 2 orë takim. Nuk munden 2 orë takim të tekalojnë endekun e gati 2 dekadave, thot ai. Takimi është thirrur për agjendë legislative. Unë kam thënë që po shkoj në takim vetëm për zgjedhje. Agjenda e PDK-s ka qenë zgjedhja e parakoshme. Ne kemi shkuar me këtë agjendë dhe kjo është ajo që e ka dominuar diskutimin, ka thënë Krasniqi, duke shtuar se nuk është mirë që vetëvendosja të lejojë të përfundojë mandatin.